Konflikti i rindezur mes Tajlandës dhe Kambodgjës përgjatë kufirit të tyre të debatueshëm ka hyrë në ditën e tretë, duke shënuar një përplasje më të rëndë të viteve të fundit në këtë rajon. Raportimet flasin për dhjetra të vdekur dhe mijëra banor që po evakuohen urgjentisht nga zonat kufitare, teksa luftimet e intensitetit të lartë janë përhapur në disa provinca të dy shteteve. Ushtria tajlandeze akuzon Kambodgjën se ka përdorur sisteme të shumëfishta, raketash, artillerie të rënda dhe drone dhe që hedhin bomba kundër pozicioneve të saj, duke cilësuar eskalimi si një shkelje të hapur të armëpushimit të arritur në korrik. Nga ana tjetër, Ministria e Mbrojtjes së Kambodgjës e ka quajtur reagimin tajlandez brutal dhe të palishëm, duke deklaruar që nga fillimi i përplasjeve janë vrarë 9 civil dhe mbi 20 të tjerë janë plagosur rënd nga goditjet tajlandeze. Autoritetet në Bangkok raportojnë se 3 ushtarë tajlandez kanë humbur jetën dhe të paktën 29 persona janë plagosur, ndërsa luftimet të ashpra po vazhdojnë në 5 provinca kufitare. Marina tajlandeze po udhëheq një operacion në provincën Trat për të dëbuar forcat kambodgjane, një ofensiv që sipas zyrtarëve pritet të përfundojë së shpejti. Tensionet e reja kanë shpërthyer pavarësisht armëpushimit të ndërmjetësuar nga ish-presidenti amerikan Donald Trump në korrik, marrëveshja të cilën ai e cilësoi si një sukses historik dhe e çoi më pas në nominimin e tij në Phnom Penh për çmim Nobel për paqe. Pas përshkallëzimit të fundit, Trump ka reaguar sërish duke u bërë thirrje të dy shteteve që të respektojnë plotësisht armëpushimin dhe të shmangin përshkallëzimin e mëtejshëm. Tajlanda dhe Kambodgja prej më shumë se një shekulli janë përfshirë në mosmarrëveshje territoriale përgjatë kufirit 817 kilometrash, ku disa zona mbeten ende të pademarkuara. Tempullin e Laç dhe të tjera vende të trashëgimisë kulturore në zonën kufitare kanë kthyer këtë linjë ndarëse në një vatër të vazhdueshme tensioni, duke prodhuar në të kaluarën përplasje të rënda, përfshirë një konflikt një javor me raketa në vitin 2011.